Edhe... Pra nuk është një marrëveshje ka shumë perfekte dhe domosdoshme, e kam thënë dhe vazhdoj ta them, marrëdhëniet e Shqipërisë Italisë duhet të jenë shumë më të larta se sa kaq, por nuk është se ne na kishin mbetur në vend marrëdhëniet me Italinë për shkak të një marrëveshje me emigrantë që më thep nuk është se ka dhënë një dobishmëri të madhe në raportet mes dy vendeve. Pra ka dhënë dobishmëri politike për Melonin që vjen në ndim Rama, por në nuk e dim me vërtet arsye, sepse ka shumë dëshirë ka Rama që të vinë në ndim Melonit të një partije po thuj se të ekstremit djatë, që në fakt nuk është se ka pasur në të kaluar që ndrime shumë të mija në raporte dhe me shqiptarët si fenomenet migratore. E kuptoj, se duat andaj këtë bisedë Zoti Daci në tre momente të aktualitetit politik, por për ta përfunduar pak me pjesën e Melonit, sepse me shumë kuriozitet presim edhe konferencën e përbashkët për shtyp. Dakord opozita në Itali që është kundër kësaj marrëveshje sepse shqetësohet për kostot, paktën në mediat italiane flitet për 1 miliard euro që mund të kushtojë. Opozita në Shqipëri pse është kaq e shqetësuar? Opozita në Shqipëri ka një problem shumë të madh, sepse nuk e din se kush është, pra nuk një vetë vetën, dhe kjo është problemi kryesor politik e opozitës. Ajo që ka ndodhur dhe fatkeqësisht po ndodh është kriza e brendshme e Partisë Demokratike, mungesa e koherencës të raporteve politike me të djathtën italiane, sot ka krijuar një realitet të ri që aleati më i ngushtë i të djathtës italiane është bërë Edi Rama, që në fakt i takon që tjetë Partia Demokratike. Partia Demokratike, duke qenë që është pjesa antare e familjeve popullore europiane, ajo zyrtare, themi e Luzin Bashës, nuk ka në insistuar shumë lidhje me realizimin e kësaj marrëveshje, ka kërkuar që tjetë interpelancë dhe shpjegime, por vetëm rrithë me Limi ka mbajtur qëndrime në përmjet kryetarit ose lidhës historik Berisha, duke e rëzuar automatikisht dhe duke mos e pranuar si zgjidhje, dhe kjo sigurisht paktën në aspektin rrithë me Limi ka sjellë dhe një izolim politik në raport me partit të ekstremit djathtë ose me partit të djathtë italiane. Pra frika e një izolimi më të mëtejshëm edhe për shkak të krizës ka bërë që mos ketë një qëndrim univok të harmonizuar të opozitës ose të realiteteve të partizumatike, le të themi. Dakord.